Tereni malor dhe tokat e punueshme e pakët e bëjnë Blekturin, sektore kryesor në qarkun e Dibrës. Por krahas arave, djerë dhe stallat po mbeten bosh. Vitet e fundit, ati është vëritur një ulje drastike e numrit të baktive. Specialistët thonë se kjo situat ka disa shkaqe që lidhen kryesisht me emigrimin e të rinjve. Ka shumë arsye, shumë shkaqe. Një ndër kryesoret është për arsye të një emigracioni që ka ndodhur sidomos vitet e fundit. Dhe fuqia punëtore në këtë moment është paksuar në mënyrë të ndjeshme. Rritja e kostove mbi blegtorët është një tjetër arsye për rënjen e numrit të krerëve të baktive. Kjo ka ndodhur edhe për arsye të rritjes të çmimit të punimeve të tokave bujqësore. Si pasoj e rritjes çmimit të naftës, të herbicideve, të pesticideve në fjalë, njëkohësisht edhe plerat kimike ka ndikuar që duke qenë se nuk millen kultura foragjere, si që njëngjat edhe kultura tjera foragjere, natyrisht edhe numri i krerëve në këtë moment ka rënë. Rënja e ndjeshme e numrit të baktisë imët në zonat rurale vjet re kudo në zonën e Matit. Pjesa më e madhe familjeve tashmë thonë se mbajnë bakti vetëm për qumësht apo mish të freskët.